Të nderuar zëvendësministra të brendshëm, i nderuar kryetar i Komisionit Sigurisë Kombëtare, të nderuar përfaqësues të misioneve të policive vendeve partnere, të nderuar ish drejtues të kësaj akademie, të nderuar kolegë dhe pjesëmarrës. Në jetën profesionale të gjithkujt, por edhe në atë personale, padyshim që shënjohen momente kulmore. Një ndër ato kulme, mendoj se po e përjetojmë e kremtojmë së bashku sot. Për gjithë ne që mbajmë veshur dhe na është besuar uniforma e detyra e shenjtë Policinë e Shtetit, festimi i 50 vjetorit të krijimit të institucionit të arsimit të lartë policor përbën në vetvete një ngjarje që bën bashkë shumë nga gjeneratat të cilat në një ditë si kjo kurrizojnë përpjekjet dhe arritjet e merituara në këtë fushë. Me ngritjen dhe forcimin e mëtejshëm të kësaj strukture unike dhe të përfaqësuese për arsimin e lartë policor, vendi ynë nuk krijoi vetëm një marrëdhënie të qëndrueshme dhe të afërt me shoqërinë, por veçanërisht në dekadat e fundit i dha shtetit shqiptar edhe një përmas më të konsoliduar dhe integruese. Tani më ky përvjetor jubilar para se të gjithash nuk dëshmon vetëm dhe thjesht traditën e krijuar, por mbi çdo gjë ai shpalos një histori të tërë, të krijuar dhe shtrirëbindshëm me të gjithë elementet që e kontrollojnë si të tillë. Në përgjithësinë që më është ngarkuar së fundi në detyrën e drejtorit përgjithshëm Policisë së Shtetit, këtë ceremoni e vlerësoj si një akt solemn i cili na ka bashkuar sot këtu në Akademinë e Sigurisë, ne ish studentëve, pedagogëve dhe drejtuesve në vitet të institucioni, me studentët dhe personelin e tanishëm akademik, tani më të gjithë misionar të një kauze të përbashkët. Të nderuar pedagog, koleg dhe student. Për mua është kënaqësi dhe nder të gjendem këtu me ju dhe si ish student, jo pa emocion, kam nderin t'ju përshëndes në emër të Policisë së Shtetit. Historia e zhvillimit të arsimit policor është e lidhur ngushtë me historinë e Policisë së Shtetit këto 50 vite. Ky institucion u dha dijet e nevojshme shumë gjeneratave, të cilat do të definonin të ardhmen e Policisë së Shtetit dhe vetë akademisë. Garantoi cilësinë në arsim, garën për dije dhe dijen si vlerë. Në themelet e këtyre arritjeve dhe sukseseve të kësaj akademie është kontributi i qindra grave dhe burrave që kanë shërbyer si profesor, asistent, bashkëpunëtor shkencor apo punonjës të administratës akademisë, por sigurisht dhe atyre që kanë studiuar këtu. Sot në këtë përvjetor është detyrimi ynë të kujtojmë, nderojmë dhe falenderojmë përzemërsisht të gjithë kontributorët për angazhimin profesional, për kushtimin maksimal dhe sigurisht për rezultatet që kanë arritur në zhvillimin dhe modernizimin e arsimit policor. Rrugtimi i kësaj akademie nuk ka qenë i lehtë, por ecja me optimizëm përmes ronditjeve dhe pasigurive të krijuara në këto vite të gjata tranzicioni, vetëm se e ka litir këtë institucion duke e bërë edhe më të shëndetshëm. Në këtë 50 vjetor, të gjithë ne brezat e diplomuar kemi të drejtë të ndihemi krenar për mira student që kanë dalë nga kjo akademi, të cilët i kanë shërbyer dhe po i shërbejnë vendit për forcimin e rendit e sigurisë publike dhe rritjen e luftës pa kompromis kundër krimit, korrupsionit dhe trafiqeve. Të nderuar miq, përmirësimi i sistemit të arsimit, edukimit dhe kualifikimit policor që ne kemi ndërmarrë ka për qëllim të përgatitë punojës policie të aftë profesionalisht për t'i ofruar publikut një shërbim cilësor, të paanshëm dhe demokratik. Për të përmbushur me sukses misionin dhe përgjegjësitë institucionale, Policia e Shtetit i ka vënë detyrë vetes të përmirësojë në vazhdimsi standardet dhe performancën e organizatës tonë duke synuar në zhvillimin e një sistemi arsimor policor të bazuar në standardet e vendeve euroatlantike, i cili është i aftë për të dhënë shanse të barabarta të gjithë punonjësve të policisë. Aplikimin e një sistemi trajnimi të vazhduar, bazuar në parimin e të mësuarit gjatë gjithë jetës. Ndjekjen e ecurisë në karrierë nëpërmjet shkollimit dhe trajnimit. Kryerjen e trajnimit vazhdueshëm profesional të punonjësve të policisë në detyrë. Një sistem arsimimi dhe trajnimi i dizenjuar mirë bën të mundur që punonjësit e policisë të kenë një përgatitje të vazhdueshme profesionale dhe udhëzon ata të përmbushin qëllimet dhe pritshmëritë e organizatës tonë. Në hartimin e politikave të arsimit, edukimit dhe kualifikimit të personelit të Policisë së Shtetit janë marrë parasysh shumë faktorë, si mjedisi i jashtëm dhe i brendshëm, kemi analizuar të kaluarën dhe të tashmen, si dhe kemi hedhur vështrimin në plotësimin e synimeve që parashikohen në planet e strategjit afatgjata. Këto politika kanë në fokusin e tyre përmirësimin e këtij sistemi dhe vënien e tij në nivele bashkëkohore, me qëllim që të përgatiten punonjës policie të mirë shkolluar, më të disiplinuar e informuar dhe të trajnuar profesionalisht në përputhje me përgjegjësitë që ushtrojnë, duke garantuar standard të lartë
në kryen e detyrave e respektimin e drejtave të njerëzit. Festimet e këtij 50 vjetori dhe atmosfera e përbashkët nuk do të mbeten e shërbejnë vetëm si një kujtim i kësaj date. Përkundrazi, Policia e Shtetit ka nevojë për të gjitha kapacitetet akademike, partnerët vendor dhe ata ndërkombëtar për të hartuar dhe vënë në zbatim politika sektoriale, strategjitë zhvillimore dhe integruese. Falë kësaj fryme që do të përshkoj sot e në të ardhmen strukturat tona, me bashkërendimin e hapave të mëtejshëm, kam bindjen se do të bëjmë të mundur shndrimin e kësaj akademie në një institucion publik të arsimit të lartë, lider në fushën e policimit dhe sigurisë, jo vetëm në interes të policisë shtetit, por të gjithë agjencive ligjzbatuese dhe subjekteve publike e private që operojnë në fushën e sigurisë. Në përfundim, dëshiroj të falenderoj të gjithë stafin akademik dhe administrativ, ato breza dhe personalitete të cilët përgjatë kësaj periudhe kanë kontribuar në lartësimin e emrit të kësaj akademie. Gjithashtu, dëshiroj që në emër të Policisë së Shtetit të përshëndes dhe falenderoj partnerët ndërkombëtar si ambasadën e SBA, Bashkimin Evropian, OSBE, misionet ICTAP e PAMEKA, si dhe përfaqësuesit e policive të vendeve partnere për ndihmën dhe kontributin e veçantë që kanë dhënë dhe po japin për modernizimin e Akademisë së Sigurisë dhe Policisë Shqiptare në tërësi. E nesërmja, pa diskutim, do të jetë më reflektuese, më e sigurt dhe më e paqët për ne si shoqëri dhe për gjeneratat që do të ecin në gjurmët e asaj që brezat krijuan dhe po vijojmë të ndërtojmë hap pas hapi. Ju falenderoj.